Peygamberi aleyhisselam na ka mësuar neve që çdo falje që bëjmë, çdo namaz, vazhdon namazi me Fatihan, e me surën Kur'ani, e duke i bë Zotit respekt duke rënë ruku, duke ashtu respektin marrëdhit Zot duke i bërë sejdë atij, i qofshim fal, shëndjusit dhe krijuesit ton dashur. Dhe vazhdon namazi sipas rekateve që i ka, në fund mbyllet me ekuacionin më madhështor që na mësoi ai. Allahumma rabbana, zotin, qofshim fal. Atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. I madhi Zot, grupi 4 pra grupi fisnik, ne jep të mirat e kësaj bote, edhe të mirat e botës tjetër, dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Pra vet profeti i mësonte veten e vet dhe shokët e vet me mësimet e të madhit Zot, që ne jep mirat e kësaj bote edhe të mirat i vej theksin, sepse ka njerëz që mendojnë jashtë nesh. Jashtë nuk kanë dëgjuar për Islamin. Apo hasha lillah dëgjojnë gjërat këshia për Islamin. Thojnë po u bëre besimtar ose besimtare, duhet më lënë këtë botë më. Edhe mund të fitosh në gjë në botën tjetër, po pati botë tjetër. Ne po duam të sqarojmë që nuk është kështu. Sepse atyre i mungon informacioni. Informacioni i vërtetë është që kush është besimtar dhe besimtare e ndershme dhe zbaton Islam real, bekohet në këtë botë dhe jo inshallah po pati botë tjetër fiton, se atë e ka ndarë i madhi Zot, po e fiton dhe botën tjetër.